Ridis Akorsh, Brumedi, Administration of CIS, Kosovo, jemi të gatshëm të kontribuojmë. Duhet ta dini që kontratat me kompanitë vaksinave janë shumë strikte dhe nuk e lejojnë rieksportimin. Pra një kontrat e cila në kupton marrjen e një sasie caktuar nga një vend, nuk mund përdoret për të nxjerrë pjesë së sasisë në një vend tjetër. Dhe kjo është edhe arsyeja pse kur ne morëm atë sasinë e parë në fillim nga një shtet mik, nuk e nxorrëm asnjëherë emrin për të mos futur në sherr miqt me kompaninë. Ndërkohë që në këtë rast do të ishte evidente sekret nuk mund të bëhej dhe do të kishim penalitete të forta, por ama unë i kam thënë që është fillim, hajdeni në kukës, fund fundit është një vend i përbashkët, sepse për te i faktit që jemi dy shtete dhe kemi një kufi, është krejt e thjesht dhe krejt e natyrshme që kuksi funksionoi si një bazë përbashkët. U vonua pak pala tjetër, por më mirë kështu që kjo ndodhi në bazë asaj hartës Leshit që nxori dje ai shoku në Beograd, duke lozur me kukulla në Facebook. Ne jemi një, e ardhmja dihet se cila është, për atë ndrojmë dhe punojmë gjithë. Sigurisht kemi qasje ndoshta nga një herë të ndryshme për se si shkohet e ka ardhmja, por ndërkohë në tashme ne jemi absolutisht një. Dhe jam shumë i lumtur që e kemi çarë atë blokadën e tmeshme të pamundësisë për të vaksinuar të Kosovës. I kam thënë Blerimit që ne jemi gati të vazhdojmë. Presim një sasi të konsiderueshme së shpejti dhe më një herë ne do të shkojmë më tutje dhe mjekët, infermierët, punojnë si qëndësorë të Kosovës, ne nuk do i lëmë vetëm, me shpresë që inshallah do të shkojnë edhe në Kosovë së shpejti vaksinat. Por në ndërkohë jam informuar dhe për numrin, janë 11.000 që janë punojës esencial, të 11.000 do t'i bëjmë në rast se nuk do t'jetë mundur që të bëhen me vaksinat që do t'marrë vetë Kosova.